Kan grapo sordën nuk na kanë pyetur. Kush e ti? Kush ka paguar? Andi! Papa! Lekët janë të mijat, ose zgjat. Tani është shumë mirë nga gjendja ekonomike. Kallashin ja ku e ke. Ti mos më hiqësh një tërë mua. Meri. Sot çdo gjë pa burim. Lëri dhe ata të kanë një kapsat burim. Të vëndë ti më shpallë luftë. E mbyllë. Përse i rrimë burgu të atë? Janë të tuat nëse zhvishesh vetëm për mua. Ja! Mos më detyrot bëjnë një ata. Do të bësh një balerinë vërtet. Asnjë fjalë tash. Po nuk e kanë xhera vet kongun. Ti do vish këtu. Po tuan dokumentat. Pse nuk lëvisi këtej? Po plerot, na mbytën. Por derisa ka të bëjë me mua dhe djalin tim. Unë kam vepruar sipas rregullave dhe ligjeve të këtij shteti. E shikon me se merret me ka flet shlidhje ka. Je mirë? Po, seksi. Shumë mirë. Ja bënja gjithë një djalitim kur ishte i vogël, kështu si ju. Ta qaj kur mazim u këtu më. Ishte ky traileri i të thyer, një film nga Edmond Budina, siç edhe mundëm ta shihni në fund nga titrat, është një film realizim shqiptaro-maqedonas, por që ka fituar vendin e parë në festivalin e Salernos. Është edicioni 72 i atij festivali, një nga festivalet më të vjetra në Europë, kështu që besoj edhe çmimi ka shumë vlerë, jo vetëm thjesht për filmin, por edhe për realizuesin, për regjisorin Edmond Budina. Mirë se vjen sot në ftesë në Fes në Top Channel. Mirë se vjen. Dhe më lejo edhe të ti shpreh urimet edhe këtu në skenë. Mirë se erdhe. Faleminderit. Besoj një çmim që ka një vlerë shumë të madhe. Është një çmim që ka vlerë, domethënë se shumë e madhe mbas se do të ishte të fitonim Kanën, po gjithsesi ose Berlinin, po gjithsesi një çmim është gjithmonë mirë kur fitohet, padyshim sidomos në një festival të këtij lloji, i cili është një festival sikundër e thatë edhe juve nga më të vjetrit e Europës, domethënë nëse festivali i Venecias ka 75 vjet jetë, ky ka 72 vjet jetë. Dhe në edicionin e 72 neve kemi fituar celuloidin e artë, siç është atje. Ky është një realizim shqiptaro-maqedonas? Shqiptaro-italiano-maqedonas. Italiano-maqedonas. Domethënë është një bashkëprodhim tre vendesh. Po unë jam shumë i kënaqur për faktin që kemi punuar shumë mirë me bashkëproducentët, por në këtë festival kanë kaluar emrat më të mëdhenj të kinemas botërore, duke nisur që nga Mario Soldini, që nga Vittorio De Sica, që nga Claude Lelouch, që nga Alberto Sordi, nga aktorët më të mirë italian. Kalojmë dhe neve shqiptarët në këtë festival dhe marim një celuloidin e artë dhe është shumë bukur. Emri është edhe si skenar, edhe si regji, po edhe aktor. Po dhe aktor. Po të kishtë edhe role femër është do t'i bënjë dhe ata. Do t'i kishtë bërë dhe ata. Përse, do me dhe nuk ishe besim diku, sepse kjo sens protagonizmin që ose mund t'a shuaj. Nuk është thjesht kjo gjë. Unë, kur jam nisur për herë të parë për të bërë regjinë e filmet, jam nisur me mendimin që të bëj vetëm regjinë dhe skenarin, pa dyshim. Por producentja italiane, në asaj kohë kur kam bërë Letrat e Erës, këmë ngulli që unë të bënjë edhe protagonistin e filmet. Dhe që aty, si duket, jam ora dorëm një ipi qefi dhe vazhdova të bëjë protagonistin. Si duket producentja pa diçka që ti nuk e shihet të tek vetja si aktor. Dhe këshu që e kam bërë me knajsi, do më thënë, plus është shumë e rëndësishme që në një staf, unë kam pasur një staf shumë të përgatitur nga pikpamja profesionale dhe kjo më ka ndihmuar shumë që të kontrollohem në shesh të xhirimit. Po sido që tjetë ishte një ngarkesë shumë e madhe dhe këtej tutje pa dyshim nuk do të bëjmë më sepse lodhem shumë. Do bëjmë një pytje që mund të duket pak shu, dhe më dhënë edhe si amatore, por që nuk e kam kuptuar kur vetë regjizori luan si aktor. Kush qëndron nga mbrapa në vëndin e regjizorit? Kështë të thash, kam një staf shumë të mirë që kam një asistent regjizor të parë, që ishte Edo Taljavini në këtë rast, i cili kontrolonte... A ishte personi që mund t'ja besoje?
shqiptaro-italiano-maqedones, domethënë është një bashkëprodhim midis tre vendesh, por ajo që unë doja të theksoja është fakti që qendra kombëtare kinemase ka mbështetur këtë film dhe për mua kjo është shumë e rëndësishme dhe them që është një punë shumë e mirë dhe Shqipëria me filmat e vet aktualisht ka hyrë në Europë. Domethënë me të gjitha këto bashkëprodhimet që ne bëjmë dhe me njohjet që kemi në arenën ndërkombëtare, filmat tan, për shembull, edhe së fundmi është filmi i Bujar Elimanit që fitoi një festival, është filmi i Bertit i Tim Vllaj që shkoi në një festival tjetër të rëndësishëm, po përpara këtyre ka qenë Gent Koçi, po më përpara ka qenë edhe Fatmir Koçi dhe Gjergj Juvani. Situatë të mirë të kinematografisë. Shqipëria, domethënë, ka filluar të lëviz. Natyrisht nuk jemi në majat e kinemas europiane, por gjithsesi po bëhet një punë shumë e mirë. Unë kam parë edhe disa filma që akoma nuk janë shfaqur të regjisorëve të rinj shqiptar dhe që premtojnë shumë. Por ajo që kërkohet, do të thosha unë, do të ishte një kujdes më i madh nga shteti shqiptar, nga shoqëria shqiptare për të investuar në fushën e kinemas, sepse kinemaja është ushqim shpirtëror, por kinemaja është edhe industri, kinemaja të sjell të ardhurë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe kjo duhet kuptuar. Nuk është një lek i harxuar kot, është një lek i fituar në të ardhmen. Po, do të them për një situatë të mirë të kinematografisë dhe duket që edhe temat me të cilat neve po përfaqësohemi nuk janë më ato kritika që kanë qenë më përpara me gjakmarrjen, me këto, domethënë që duke sikur vetë ne i mshonim sa pjesë, domethënë shoqërisë tonë. Për shembull, kauza jote ishte një kauzë mjedisore. Po, një kauzë mjedisore, po edhe kauzë e korrupsionit shqiptar, domethënë që aktualisht po, dakor, që prek plakë fenomenet shoqërisë, po jo vetëm në një vend, si më thonë. Pikërisht. Për mua nuk është e rëndësishme se çfarë trajton. E rëndësishme është se si arrin ta bësh filmin, nëse filmi bëhet mirë ose bëhet keq, sepse edhe sot ne shohim filma që bëhen për luftën e dytë botërore që janë bërë shumë ose për Holokaustin. E rëndësishme është nëse i bën mirë apo i bën keq. Në momentin që ti i bën mirë, ja vlen gjithmonë të thuash dhe sillesh idetë tua ashtu si kundër ti i ke. Për mua kjo është shumë e rëndësishme. Tek mënyra se si ato sillen. Korrupsioni dhe mjedisi për çfarë të ngacmuan në realitetin shqiptar? Më ngacmuan në realitetin shqiptar, mua më ngacmuan gjithmonë. Unë jetoj në këtë vend, shpesh vi këtu dhe e shoh këtë realitet që shpesh është i dhimbshëm, ku njerëzit kanë probleme që shpesh janë të nëpërkëmbur dhe ajo që më vjen më tepër keq është fakti që ata që kanë shumë para vazhdojnë të kenë për herë më tepër dhe ata që janë të varfër vazhdojnë të varfërohen për herë më tepër. Unë me këtë situatë nuk mund të pajtohem, të them drejtën, si krijues po edhe si qytetar i këtij vendi dhe si qytetar i Europës, duke qenë edhe në shtetas italian. Unë mua më dhëm shpirti të shoh që njerëzit të kenë një distancim të tillë, domethënë një diferencë të madhe sociale, ku ai që ka para vjen e vlerësohet pavarësisht se si i ka fituar parat. Shpesh parat fitohen jo në mënyrë të ndershme dhe kjo është e dhimbshme. Për këtë unë nuk mund të pajtohem. Kjo është. Kjo ishte ajo që normalisht të ngacmoj për të bërë filmin. Për të thyer. Po në momentin kur doli çmimi, ajo që publikoi e para ishte vajza Adele. Ka qenë dhe ajo e angazhuar me këtë? Po Adele është producentja e filmit me një përkushtim shumë të madh, ju dha prodhimit të filmit, edhe kjo ishte shumë, për të ishte shumë, sepse është filmi i parë si producente dhe pa dyshim ishte emocionuar dhe publikoj me njerë. Bila asun nuk e dija që filmi do të merë të shmime. Dhe Adele u lajmërua në momentin e fundit, në orën 4 është njësur nga Roma për të qenë në ceremoninë e dhënjes së shmimit. Dhe u befasua në orën 12 natës dhe unë e kam arvesh që fituam në një festival si ky. Por ajo që më ka bërë më shumë përshtypje, sepse festivalet kanë logjikat e tyre, ajo që më ka bërë më shumë përshtypje ishte dy net para fitimit të shmimit, një mesazh që vjen, që i shkon Adeles në Instagram nga një italian, nga një njeri i publikut, që i shkruan i thotë, sa po dola nga projekcioni i filmit tuaj të thyer në Salerno, dhe jam i dashuruar, thot, me historinë, me personazhet, jam i prekur me këtë histori të dhimbshme, me këtë poezi të ëmbël, dhe ju uroj me nga zemra, thot, ty, regjisorit, aktorve, dhe unë shpresoj në një botë më të mirë duke parë këtë film, Roft Kinemaja. Për mua kjo është, kjo është satisfakcioni më i madh. Më i madh, do më dhënë. Që publiku, një publik i thjeshtë, që nuk ka rëndësi se je kritik, si je intelektual,
është e rëndësishme që publiku i thjeshtë në kinemaja arrinë të depërtojë në zemrat e njerëzve dhe bota mund të ndryshojë duke ndryshuar zemrat e njerëzve, shpirtin e njerëzve, moralin e tyre dhe këtë mision e ka kultura dhe sidomos kinemaja. Kinemaja, po shikojmë edhe momente nga vajza, besoj është akoma dhe më e madhe emocioni kur jeni bab e bi. Po, sigurisht. Tani në familje gjithë ju të angazhuar, vlla yt bak me Sabinën, burrë grua, ti tani me Adelën, bab e bi. Po tash kështu ka rastisur, nuk është se nuk është Adele për shembull të themi që së vogli vinte në teatrin kombëtar ku unë si më thënë kam rritur në bornë teatrit, po kështu është rritur edhe Çimi kur ka qenë i vogël, mbaj mend Çimin kur ishte i ri fare, e më radh, domethënë si duket kjo të transmetohet kur ritesh, si edukohesh, po nuk është e thënë që gjithmonë duhet të vazhdoj kështu. Ka raste që nuk ndodh kështu. Në rastin ton, rastisi, Adele është shumë e dashuruar mbas këtij profesioni dhe natyrisht edhe unë jam i ati, është normale që do të më mbështesi. Domethënë edhe kjo është një disa. A ka plane punë, domethënë të përbashkëta? Po shpresojmë që në të ardhmen të kemi një projekt tjetër, natyrisht gjithmonë një bashkëprodhim shqiptaro-italian, mbas edhe në një vend tjetër, po shpresojmë të bashkë me Adelën, ëh, sa ishte dyshe fituese, kjo që normalisht është një dyshe që duhet. Shpresojmë që gjithmonë stafi kur fitohet mos ndryshohet, domethënë është si skuadra që fiton në futboll, pse të mos vazhdojë të fitojë, domethënë, kështu që shpresojmë, po kjo nuk do të thotë që Adelet mos punojmë dhe me të tjerë ose unë mos punoj me të tjerë. Normal, Adela është vajzëre, kështu që besoj edhe mundësitë atje. A është angazhuar ajo? Do më thënë, po themi në jetën kinematografike italiane? Po, pa dyshim, ka dhe një bashkëprodhim me një bashkëproducent italian, ku pa dyshim unë nuk jam pjesë. Shpresojmë që dhe ai film të dali, të realizohet shumë shpejt dhe të shkojmë përpara. Kjo është gjithë historia. Nuk është e thjeshtë në një vend, si që është Italia, ku është vështirë të çash, është vështirë të marrësh financime, por unë të them të drejtën në quaj veten të privilegjuar dhe të përkthelur nga jo vetëm nga fati, po dhe nga shteti italian, sepse unë kam marrë financime 3 herë nga Ministria Italiane e Kulturës për të gjithë filmat e mi. Dhe asnjë emigrant nuk e ka arritur këtë, domethënë, edhe për mua është një kënaqësi e veçantë. Dhe për më tepër kur shtypi italian dhe kritika italiane shkruan me superlativa, padyshim që ndihesh mirë dhe kjo i bën mirë edhe Shqipërisë, i bën mirë kinemas shqiptare, i bën mirë qendrës kinematografike shqiptare dhe për këtë, siç e thash edhe më përpara, unë falenderoj qendrën e kinemas të QKK-n me Ilir Butkë në krye që ka një politikë të caktuar, domethënë të zhvillimit të kinemas dhe kjo po jep rezultatet e veta. Megjithatë kishe kritika për sa i përket mbështetjes nga shteti, nga ministria, sidomos kur 3 herë kanë marrë gjithë ato mbështetje nga shteti italian, dukesh domethënë vlen më tepër kritika pasaj për shtetin shqiptar. Sigurisht që shteti shqiptar duhet të jetë më i kujdesshëm për sa i përket kinemas, por përgjithsisht për sa i përket artit. Mua për shembull nuk them që jam qef mbetës, po gjithsesi institucionet shqiptare duhet ta kishin mbështetur më shumë filmin ton, kam përshtypjen. Në flas për jo qendrën kombëtare të kinemas, sepse ajo e kam mbështetur, po institucionet të tjera, sepse këtu nuk bëhet fjalë, neve kemi një këndvështrim pakës nuk po them provincial, po mendojmë se ky film duke folur për korrupsionin ose për një deputet korruptuar ka të bëjë me pushtetin që është në fuqi apo me persona konkret. Jo, absolutisht fare. Nuk ka të bëjë. Pse mendon domethënë që fabula pikërisht kjo gjë mund të ketë ndikuar? Po mbas edhe mund të ketë ndikuar, them unë, sepse nuk ka arsye domethënë që të bëhet një premierë filmi shqiptar, sepse premiera filmi shqiptar nuk bën çdo ditë dhe përfaqësuesit e institucioneve më të rëndësishme të vendit të mos paraqiten në një ose të shkojnë një herë në një hënz, si i themi neve. Domethënë në këtë aspekt them që ka nevojë për një mbështetje më të madhe kinemaja shqiptare. Unë do thosha për çdo film shqiptar, institucionet shqiptare duhet ta mbështesin, duhet të shkojnë të ballafaqohen me këtë realitet, të shohin se ç'bëhet dhe duhet pastaj këtë që marrin nga kinemaja, këtë që marrin nga arti, ta materializojnë në jetën e tyre të përditshme duke bërë edhe ligjet përshtatshme për sa i përket kinemas. Dhe me qëllimin tek kjo mbështetje ju jeni pritur për shembull?
për këtë çmim që keni fituar? Jo, po as kam nevojë të pritem, jo. Ja, më mirë. Unë kuptoj që për ju, për ju mjafton çmimi, po. Besoj në ishin e respektit të Duart Trokitje. Jo, jo, Duart Trokitje është publiku. Për mua duhet është publiku. Unë për mua nuk ka rëndësi fare, domethënë nëse takoj një ministër, një kryeministër apo një dikë tjetër. Për mua është e rëndësishme ajo çka unë komunikoj me publikun. Për mua publiku është gjë e rëndësishme dhe kur shtypi italian, të më falni për modestin, domethënë shkruan. Jo, jo, e them sepse është shkruar në një gazetë nacionale italiane, nuk është, po e kam me vete dhe ashtu, intelektuali i madh Edmond Budina tregon me filmin e tij fytyrën, portretin e vendit të tij, për mua padyshim që është një kënaqësi e jashtëzakonshme, është një mbështetje jashtëzakonshme. Kur këtë e shkruan kritika italiane, një nga kritikat më të mira italiane, dhe ti ndjehesh i përgëdhelur, të çrën si ka një ministër sot është nëse s'është, kinemaja është e përjetshme, rroft kinemaja, rroft kritika, kjo është Vazhdoni të jeni angazhuar në çështjet e teatrit, në çështjet e kinematografisë, artit në përgjithësi këtu në Shqipëri. Pa diskutim, un jam një nga mbrojtësit e teatrit kombëtar, un jam kundër shëmbjes së teatrit kombëtar. Pse jam kundër shëmbjes së teatrit kombëtar? Jam kundër shëmbjes sepse neve kemi nevojë, nuk dua të zgjatem, por ne kemi nevojë të ruajmë historinë tonë dhe historia nuk ruhet nëpërmjet vetëm nëpërmjet videove dhe gazetave. Historia ruhet edhe nëpërmjet ndërtesave. Ndërtesat janë shpirti. Në atë ndërtesë të teatrit kombëtar është shpirti i qytetarisë shqiptare, shpirti atyre që kanë luajtur atje dhe ai duhet vazhdoi të jetojë. Kjo është domosdoshmëri. A është ndryshe, a je kundër një teatri tri? Jo, absolutisht fare. Mile, këtë do thosh, mbasi ta mbarojnë frazën, po mirë që më paraprive. Në vitin 1946, kur është themeluar teatri kombëtar, ose teatri popullor, si që ishte në atë kohë, Tirana kishte vetëm 50.000 banorë. Dhe ne u themelua teatri kombëtar, u themelua teatri estradës, u themeluan të gjitha institucionet artistike të Tiranës. Në atë godinë, sot neve kemi 1 milion banorë dhe duam të shkatrojmë një teatr për të ndërtuar një tjetër. Jo, duhet të ruajmë këtë, ta ristrukturojmë dhe të bëjmë një tjetër shumë më modern, pa diskutim, por duhet të ristrukturuar edhe ky që të kemi shumë më tepër teatro. Shqipëria, Tirana ka shumë nevojë për teatro. Teatri është shpirti, sikundra e thash, kultura është shpirti i një populli. Dhe ky teatr duhet rojtur me çdo kush, do të thosha, dhe të ndërtohet një teatr tjetër në një vend tjetër. Kjo do të jepte mundësi punësimit të gjithë aktorëve dhe është një fatkeqësi e madhe për shembull që në teatro ka, nuk është se nuk ka disa. Teatro ka, është teatri eksperimental i cili do të prishet edhe ai, dhe është vetëm teatri i metropolit, që është shumë i vogël. Në një qytet si Tirana me 1 milion banor duhet të kishte të paktën 20 teatro. 20 teatro duhet ishin në Tiranë. Nuk janë 20 teatro, janë 2 ose 3, ne duam të paksojmë edhe një. Është fatkeqësi kjo gjë. Në këtë aspekt un them që është duhet mbrojtur ai teatr. Përveç kësaj të më falni, nuk kam asgjë kundër X-it ose Y-it, po edhe presidenti i Republikës e ka quajtur antikushtetues ligjin që është bërë për teatrin. Dhe ne si qytetar duhet të ngrihemi kundër padrejtësive dhe me ç'kuptohet, aty ka dhe një afer të theksuar korruptive kur përderi sa i jepet, bëhet një ligj i posaçëm për një njeri të caktuar, për një firmë të caktuar. Në këtë aspekt, neve si qytetarë na bie detyra së pari të mbrojmë dinjitetin tonë si qytetar, të ngrihemi, të protestojmë dhe të mbrojmë të drejtën tonë. Ku janë të ndarë edhe qytetarët edhe vet grupi i aktorëve, regjisorëve? Pa dyshim, por logjika ime është kjo. Neve duhet kemi më shumë teatro, sepse kjo është më mundësi punësimi edhe për aktorët e rinj, edhe për spektatorin të ketë më shumë mundësi për të parë mos kemi të rinj, po të kemi më shumë është ideja. A ka mundësi të ndërtojmë një 4-5 të rinj? Kjo do të ishte një mrekulli, edhe të gjithë do të shkonin me qejf të luanim në ato teatro. Unë personalisht nuk kam asnjë interes të mbroj teatrin, sepse as nuk do të luaj në atë teatr, as nuk do të bëhem drejtori i teatrit, as nuk do të marr fitime për atë teatri. Por ndjesia ime, se shpirti që kam dhënë atje që kur kam qenë 20 vjeç, nuk më le të them edhe si qytetar i këtij qyteti, si qytetar i këtij vendi, nuk më lejon të pranoj shkatrimin e atij vendi. Dhe është për të ardhur keq që intelektual nga e gjithë bota, po them, duke nisur që nga Amerika, nga Italia, nga Franca, nga Austria, po na mbështesin në mbrojtje të teatrit kombëtar. Kjo tregon që ka një sensibilizim të qytetarisë dhe të intelektualëve të mirënjohur, të mirëfillt. Dhe për më vjen shumë keq që intelektualët, një pjesë e mirë e intelektualëve shqiptare kanë mbështetur mos shëmbjen, por ata që janë pro shëmbjes, për mendimin tim, duhet të bëjnë një armë
hap mbrapa dhe duhet thonë, jo, nuk duhet të shëmbët, sepse kjo bën pjesë në historinë tonë. Më thoni, juve, a keni kujtesë në këtë qytet ku keni lindur? Po shkatrohen të gjitha vilat e vjetra të Tiranës, rrugët e vjetra të Tiranës. Kjo nuk është vjetërsi, kjo është qytetari. Unë jetoj në Rom ku Koloseu ka 2000 vjet, ku ka dhe shtëpi prej qerpiçi, prej tulle, që tregojnë historinë e zhvillimit atij qyteti, tregojnë se si ky qytet është zhvilluar, se si është çuar, si ka ardhur deri në këtë moment. Dhe turistët shkojnë, shikojnë atë gjë që është e vjetër, nuk të vinë të shikojnë më kujtun teatrin e Ingels, që është ai arkitekti, vinë të shohin atë çka është historia e këtij vendi, vinë të shohin Gjirokastrën, vinë të shohin Korçën që janë qytete, vinë të shohin Kalanin e Rozafës, të shohin Butrintin, nuk vinë të shohin ndërtesat dhe sepallatet edhe gradaçelat i gjen gjithandej, kudo. Mirë, këtu domethën të gjithë domethën thash janë të ndarë, domethën komuniteti e këto. Secili ka apelin që vinte nga Edmond Budina, regjizori që fitoi me Të Thyer çmimin e parë në festivalin e Salernos, duke uruar edhe një herë sukses. Ju falenderoj për këtë intervistë. Ju falenderoj dhe juve dhe ju uroj të keni edhe më tepër sukses. Shumë faleminderit, pas publicitetit me një tjetër realizim. Falenderoj.